Deputeti Gent Strazimiri përveç dhunës fizike është kërcënuar edhe me vrasje nga dy deputetet e mazhorancës në hollin e Parlamentit të Shqipërisë. Në sallën e gjyqit të gjykatës së lartë me cilësinë të dëmtuarit, deputeti Demokrat Strazimiri tregoi me detaje kërcënimet, ofendimet dhe dhunën fizike të ushtruar ndaj tij. Ai u tha gjyqtarëve se dhuna ndaj tij ka ardhur pas fjalës së mbajtur në kuvend, ku kërkoi dekriminalizimin e Parlamentit Shqiptar. Këtë kërkesë e përsëriti edhe pasi doli nga salla e gjyqit. Kemi një dokument të Parlamentit Evropian, i notarizuar me firmën e përfaqësuesve të kryeministit, që Parlamenti ka nevojë të dekriminalizohet, do të thotë që ka kriminal brenda. Personal cili do qoftë vendimi i gjykatës, nuk do të jetë zgjidhje përfundimtare e problemit, sepse mendoj që problemi nuk janë dy deputetë që u përgjigjen urdhit kryeministit për të kryer dhunën ndaj opozitës, po janë 17 tjerë që ende nuk e kanë bërë këtë veprim. E vetmja zgjidhje është shqiptarët duhet të japin përgjigjen e duhur kryeministit dhe bandës kriminale që ka kapur shtetin. Ky ishte edhe qëndrimi i deputetit Gent Spollo pas daljes nga gjykata, ku dëshmoi para kolegjit penal për dhunën dhe kërcënimet e deputetit Pierin Dreu ndaj kolegut Strazimiri. Në janari, për forcat politike në Kuvend duhet të fillojë me dekriminalizimin e segmenteve të shtetit shqiptar, përfshirë Kuvendin, që ka ndodhur duke filluar nga nëndori i vitit 2019 e këtij. Është një detyrë urgjente nëse duam të meritojmë institucione të denja për vendin. Ndërkohë i pandehuri Pierin Dreu i cilësoi deklaratat e Strazimirit si kontradiktore dhe manipuluese. Dëshmia e Strazimirit ishte konfuze, ai s'mbante mend çka ka thënë prokurori, s'mbante mend as çka ka ndodhur. Herë thoshte jam godit, herë s'kam ndier goditje, herë kam ndier shtyrje, herë kam ndier prekje. Herë jashtë urdhëruar nga jam urdhëruar nga Edi Rama, pra ishte një dëshmi jashtëzakonisht e paqartë. Si duket edhe ai vetash i paqartë se ç'a do të thojë. Gjithsesi është problemi i atij. Gjykata nuk mund të më gjej fajtor, mendimi im, megjithëse ne unë nuk kam pse para gjykojeni vendim gjykate, unë nuk kam kry veprime goditje. Unë e kam prek, jam tërheq vëmendjen. Kaç. Gjykata e lartë dëgjoi edhe dy gardistët e kuvendit të Shqipërisë, Gentian Shulku dhe Rion Kolaveri, të cilët treguan momentet e ndërhyrjes së tyre për të shuar dhunën fizike ndaj deputetit Strazimiri. Me dëshmitë të tyre, kolegji penal vendosi të shtyjë me datën 9 shkurt vazhdimin e procesit gjyqësor, pasi nuk janë paraqitur tre deputetët socialist, Armando Prenga, Klodiana Spahiu dhe Parit Cara, të thirrur në cilësinë e dëshmitarëve.